Më në fund pra sot, edhe pse kisha vendos që mos merrem më këtë çështje, me gjyqin që pata me këtë kazinot në Amerikë, ku përveç 2 firmave që patën avokatësh këtu ato morën dhe një firmë nga Texasi, edhe një gjoj avokat që ka mbrojt edhe Amerikën në çështje të ndryshme ndërkombëtare, domethënë që i dhanë shumë rëndësi kësaj çështje. Edhe që unë i shkatrova ato, në vend që të më shkatronin mua ato, dhe ja ktheva çdo dëshmitar që kishin sjell të dëshmonte kundër meje, kundër tyre, ku gjykata bashkë me të pandehurit apo të paditurit, si thon, të paditurit, u bon një, edhe në vend që të merreshin me faktet, në vend që të merreshin me ligjshmërinë e fakteve, kthyn këtë në një gjykatë fashiste, ku ai pyeste pyetje që kishte 4-5 pyetje mrena, kastile, të gjatë, të pakuptueshme, që s'kishte në radhë të parë kuptim, por që ishin disa fillim mrena, edhe kur kërkoja që të sqaronte pyetjen, bërtisë gjykatës që gjithë përgjigjen pyetjes, me laf pyetjes që s'ishte pyetje. Edhe jo vetëm që ndodhte kjo, po nxirrin njoria janë ata që do të çukojnë çështjen e nxirrte jashtë. Edhe kur dilte njoria jashtë, futeshin policët mrena, të armatas. Këta bëjnë ata të fuqishmit. Edhe jo shifni sa drejtësi ka bota me këto që ndodhi sot me ushtarët, komandantët e prorët që ishin këta të UÇK-s, që i dënojnë, i kanë majtë 5-6 vite në paraburgim, edhe kërkojnë të dënojnë nga 40-50, edhe kërkojnë të dënojnë thash nga 40-50 vjetë secili, që kanë po një luftë mbrojtëse, jo në Serbi, në Kosovë, ku Kosova digjej, ku 2 milion shqiptarë ishin dëbu nga trojet tona me tanke, me mitraloz, ku thereshin fëmijët, ku përdënoshin gratë tona, edhe ata mbronin vatanin, ato dënohen. Pra sa drejtësi ka bota dhe perëndimi ju e dini s'është nevoja. Por Sami Gjoka ka qenë i tillë gjithmonë, edhe lufton kundër padrejtësive. Lufton edhe pse ata ju thashën juve, nxirrin njerinë jashtë që mos të shifte njoria gjithmonë. Edhe në moment që nxirrin njerinë jashtë, fusin policin, policët mrena të armatos, para meje, mrapa meje, anëvesh, nga 2 anët nuk flisnin, por rinin kur unë të reagoj, të bëj diçka, që të më hidheshin, që ishte një gjyq civil, që s'ndodh kur, që s'ke nevojë të marrësh policë mrena. Pra, kërkonin këtë lloj shantazhi, edhe çfarë boni kjo? Gjykatësia. Kjo me dënoi mua me criminal contempt, pra me urdhër kriminal, se gjoja unë kundërshtoja direktivat e kësaj gjykatës, kur më thoshte përgjigju pyetjeve, edhe se ti ke drejt të përgjigjesh pyetjeve, edhe mrapa, masi të mbaroja i spytmi, ti vjen edhe ja sqaron pse u përgjigje kështu. Por problemi ishte që pyetjeve nuk mund të përgjigjesh, ose s'ishin pyetje që përgjigjen, ishin të pasakta, ishin qëllimshme, edhe unë për me justifiku dhe me ta bëja më të butë, thoja, po nuk e kuptoj anglishtën mirë, kështu që duhet ma sqaroj edhe një herë. Ajo bërtiste gjykatëse, përgjigju pyetjeve. Edhe më dhanë urdhër, pra më dënun si kriminal, që kundërshtoja urdhrat e gjykatës, më dhanë $500 gjohë për atë, edhe më dhanë këtë letrën prapë mos i nxorën njerinë jashtë, që mos e shifte njoria këto që do gjykonin çështjen, nxirrin çdo 5 minuta jashtë, s'ndodh ndonjëherë kjo punë. Edhe më dhanë kur ishin policët rreth e rrotull, por atë moment kjo Zezakia, kjo shoqja ime, u fut mrena aty dhe kisha një dëshmitar, kështu që unë nuk i jepja shkas. Kur ishte njoria mrena, unë kundërshtoja me zjarr gjykatën, edhe ato
natyrisht në bas të ligjeve, po i kundërshtoja rrept. Por në momentin që ato nxirren jurin jashtë edhe prisin që mund të kundërshtoj, unë nuk kuptoja hilën dhe veja buzën gaz dhe nuk kundërshtoja fare kur sishin ato. Edhe pra nuk i jepja shkakun final policëve që futeshin aty vetëm kur dilte juria që të më arrestonin. Nëse ajo më dha $500 job për akt kriminal dhe nuk më dha atë që ndoshta të paguaj, po thjesht që të më krijoj një shkak që unë të kundërshtoj gjykatën edhe të jepja arsye atyre që të më arrestonin. Përveç kësaj, ata nuk më lejuan mua që të prezantoj as edhe një provë, për shembull kontaktet që unë kisha me kazinon, me këtë pronarin e kazinos kur më dërgoi email kërkon të ndihmën time, me që jetoja në Virginia, që të bëj telefon senatorëve në Richmond që të hapin një kazino të re në Richmond, kryeqyteti i Virginias. Email të cilën unë një përgjigje jashtëzakonisht ashpër, edhe i thash që unë kur nuk supportoj kriminal, për shembull ata që shesin drogë ose kanë drogën e mirë e të shkojnë të shesin në një shkollë. Nuk jam, edhe pse vetë mund vjet los në kazina, kur nuk supportoj një biznes të tillë kriminalesh që bëhen të begatshëm pra bëjnë pare duke shkatruar jetën e saj sa njerëzve. Jo një biznes që prodhon për shembull pamuk apo qumbërsh apo këtë dion, por një biznes që bën pare duke shkatruar njerëzit, duke i bën ato të varur nga këto lojëre të këtë dion. Këto nuk më lejonin mua të paraqes asnjë provë, për arsye se kundërshtarët e mi nuk ishin ardhur, kishin zgjedhur mos vinin, por kjo nuk i bën ato tash që janë të pambrojtshëm. Nuk i bën ato të mbrojtshëm thjesht sepse kanë zgjedhur mos vinë. Është zgjedhja e tyre, a duhet më jep të mund të drejtën, por s'mblen ta paraqes provat para jurisë. Kështu që kur po mbyllej çështja, kur po mbaronin këto që unë s'paraqisja dot asnjë provë, bile një moment i përplasa për tokë, se s'pat policë ti marrin ata letrat dhe thash jurisja, shikoni gjithë këto dokumenta. Jo zë shifni se s'lejon ajo, edhe për ti pse ofendon gjykatën. Edhe kështu që unë detyrova pastaj që këtë pronarin David Cordish, kur ato do ta hishin nga çështja, se s'pata provat të kishën po s'lejonin, dhe hoqa. Thash në momentin që hoqa, edhe mendova që këto tjerë do rinin, i thash atyre, po mirë s'ka gjë, hiqeni David, se edhe këto janë të ri, unë jam tash 63 vjeç për avokatet, që të kenë edhe këto diçka që të tregojnë atyre kompanisë që i kanë marrë në punë, që ja bëm diçka, e hoqëm nga përgjegjësia pronarin. Po thash një shprehje që edhe këto kalamajt për ato avokatët, sidomos ai avokati që kanë bërë Amerikën aktorisht, si erdhi mirë që të bëjnë edhe këta të fitojnë diçka. Po nëse aty gjykatësia i dha atyre edhe të drejtën tjetër që kishin 15 ditë nga dita që marron të gjyqi, kishin 15 ditë që t'i kërkojnë gjykatës me shkrim se sa t'i kërkojnë ato paret damshpërblimin për mbrojtjen e çështjes, edhe më akuzon mua se kam bën një mocion për rikonsiderim. Edhe mocionin për rikonsiderim ato e quajtën tashti si gjoja frivolous do thotë që s'ket drejt që i hodh ata me i shqetësu, me i turpëru, me i diskreditu, pra të s'ket të drejta. Edhe këtë mocionin për rikonsiderim këta e quajtën tashti mocion që unë s'pata të drejtë. Edhe tashti çfarë kërkojta? Ai kërkon paret, pra e gjitha kjo policët i kisha rreth rrotës se si ishte juria aty. Pra ajo kërkon të tashti që të gjitha shpenzimet që ka bërë kazino, edhe ato dy defendët e tjerë, të më kalonin mu, të më jepnin mu këto. Natyrisht që unë veja buzën gaz, kisha dhimbje në shpirt, natyrisht isha i shkatrum, po zoja të jepja shkas policëve që të më arrestonin. Ajo Zezake pa gjithë shka, edhe filloj të bërtas aty ajo. Ata prisin të bërtason që më vjen turp që jam amerikane me që përshof me këta. Hesi me boni muju këta, për ti sa e plaga Zezake. Nise,
Unë erdha në shtëpi, edhe tash kisha 2 urdhra. Një urdhër me paguajt gjobën për criminal content, pra që më gjetën me quajtën criminal, që është po të kesh një apellat kort, për shembull kjo apellat kort jetë në një shtet tjetër, një gjykatë apeli e kisha fjalën, po të kesh një gjykatë apeli, ata e shohin më herë që këta janë të padrejta. Të japësh tjetrit kur dëshmon, të japësh dënim kriminal, penal, kur ai po dëshmon në një çështje civile, kalon çdo lloj ekstremiteti, se ti nuk e lejon ato pastaj, ja ke prej krejt mundësinë, lirinë, pafrikshmërinë të dëshmoj. Edhe me policët që ngërjen, unë I kisha gjithë faktet kundërsoj, por gjykata nuk e kishte fut aty në rekord ata që më dhanë me shkrim, dhe nuk isha I sigurt në të njëjtën kohë. Ato gjykata I dha atyre edhe një opsion që mëna 15 ditëve të vinë edhe të kërkojnë me një mocion me shkrim dëmshpërblim për meje që të paguaj si job ato shpenzimet që ka paguajt kompania për avokatët, që kanë paguajt avokatët. Edhe kishin 15 ditë, dhe këto e bazuan ato me mocionin që unë kisha po për rikonsiderim. Çfarë ishte ky mocioni për rikonsiderim? Që të shkosh në gjyq duhet të kesh dëshmitar. Dëshmitarët e vetëm që unë kisha ishin punonjësit e tyre. Edhe që ata nuk do dëshmojnë për mua, do janë kundër meje, por unë besoj që e njihja aftësinë time që t'i kthej ata, si I ktheva, 3 që kishin sjell I ktheva unë nga kundërshtarët mi që të mbronin çështjen time aty. Edhe do ta provoja çështjen me dëshmitarët e tyre. Edhe kisha vendos. Ato më patën dhënë se është koha e ne quajmë discovery evidence, koha e zbulimeve të fakteve, zbulimeve kush kanë qenë, edhe gjatë kësaj kohe ti ke drejt të kërkosh atyre emrat e personave me të cilin ti ke komuniku, veprimet e të cilëve ti ke qenë kontakt, kanë bot mundme që këta shkeljet ligjore për të cilën ti hedh në gjyq. Edhe ja kërkova emrat dhe mi dhanë emrat, jo që ata thonë që ato kanë bënë ai gabim, po këta janë personat. Edhe mi dhanë mua ata emrat, natyrisht. Mirë po, në atë kohë, me në këtyre datëve, ti ke të drejtën të kërkosh adresat e tyre, kontaktet, që ti çosh Sapina I thonë urdhër mu por aqit në gjyq, që ti çosh këta. Këto nuk pranonin të mi jepnin, edhe kush s'pranojnë të japin, këta quhen të dënueshme, sanctionable. Edhe më thanë që këta janë punëtorët e tonë, janë ekzekutivët e tonë, menaxherët e tonë, dhe mund t'i kontaktosh vetëm tek zyra e avokatit. Në qoftë se do vija e ditë që shkojmë gjyq, se ata mendonin që do ta mbyllnin çështjen. Edhe për 4-5 vjet ata nuk ka mbyllën çështjen, se imposhtja unë për këto bazat ligjore kur shkonim atje, jo bën ata një mocion për të rrezuar çështjen, një mocion për të rrezuar çështjen, pastaj një mocion tjetër që masi mbledhen faktet që faktet janë të mjaftueshme, që nuk mund të provojë dhe po të kemi bënë ai gjë gabim edhe ajo. Të gjitha këto I fitoi unë, nuk I fitonin ato derisa erdhëm të dyta e gjyqit, por bën edhe një mocion për rikonsiderim. Mocioni për rikonsiderim I tyre ishte që David Kordish, që pronari I madh I kësaj kompanie, se ka taku në herë Sami Gjokën. Samio nuk e njeh ata, edhe nuk ka kontakte me kompaninë, se s'është pronari I kompanisë. Unë këta e mposhta prapë në mocionin për rikonsiderim, edhe me bazë ligjore dhe në bazë të fakteve. Faktet ishin se unë kisha video që ata I kanë postuar në për këto kanalet shoqërore që quhen këto media në për YouTube, website-et e vet, ku ky pronari paraqitet në për kazino mes njerëzve, edhe këto të medjave, këto të gazetave e filmojnë, edhe janë me kamera, ku ai tregon publikut që është pronari dhe shpërndan I jep njerëzve që po luajnë nga secili nga $100 kada që kalon. Këto janë deklarime publike të vetë pronarit,
Njëkohësisht për kontakt unë kisha emailin që ata më kishin çu, edhe unë që kisha shkëmby me këtë pronarin për hapjen e kazinos në Richmond, kështu që unë kisha këto faktet ligjore, faktet edhe bazat ligjore pra I kisha. Edhe fitoja me këta, me shumë luftë po fitoja. Edhe në mocionin për rikonsiderim pra edhe banë edhe humbën. Tashti, kur erdhi koha I gjyqit, që unë duheshin dëshmitaret, unë I çoj këto urdhërat që gjykata jep, me këto profesionalet, këto që shërben pa ditë në Amerikë, se në Shqipëri shërben policia, shërben gjykata vetë, po këtu I shërben personi që hedh në gjyq tjetrin, edhe ti nuk mund shkosh, nuk të lejohet, por do të marrësh ose një person që është mbi 18 vjeç, që s'ka lidhje me ty dhe s'ka lidhje me të paditurit, ose policin e pagun ti, pra punon për ty, jo gjykata, ose me këto profesional, se janë këto profesional. Edhe unë mora të gjitha format, edhe këto I përsenin. Avokatët që kishin thonë që ti do t'i kontaktosh vetëm të zyra avokatit, I përsenin këto profesionalët e mi që janë për këtë punë, që punojnë me këtë punë. Edhe I thonë më thonë që të shkosh të shërbesh te kazino, ata nuk e lejonin, se janë aq të fuqishëm, sa që edhe policin e bllokun, edhe nuk e lejonin, edhe më thonë këta të policisë, më bë telefon ky Captain Rhodes, edhe më thotë që ne nuk mund të shërbejmë, na bllokojnë edhe kemi informu edhe atë General Attorney of Maryland, pra prokurorin e përgjithshëm të shtetit Marylandit, se janë të fuqishëm, këta vetëm për atë bashkin Anne Arundel County, quhet Anne Arundel, kanë paguajt $300 milion, 17 milion dollar që japin kështu falas gratis, heqin nga taksat, 17 milion dollar këto I kanë paguajt vetëm për policin. Edhe kështu që këto I zgjidhin, këto I vejnë, unë e dija këta. Por, edhe një herë, gjykatësia në fund, jo vetëm që I hoqi gjithë ato bazat ligjore për të cilët duhet kishin vendos, po shif çfarë poshtërsi e bën. Në qoftë se bazat ligjore se unë nuk e di termin shqip, na I quajmë claims këtu, ose causes of action. Po në shqip unë e di që mund të thush bazat ligjore, por nuk jam I sigurt nëse e di të sigurt termin. Është për shembull që ti e zem musliman edhe ty të heq Rama nga puna, se je musliman edhe është ortodoks nga kabineti vet. Ka pas ministër Zbuloqi që ka muslimana është ortodoks. Mirë po, me kushtetutën shqiptare nuk lejohet diskriminimin bazë të fesë. Në qoftë se diskriminon, të ka dhënë ty një bazë ligjore, po them unë nëse është bazë ligjore, se ne I themi claim, një arsye, një bazë për të hullë në gjyq. Këto I hoqen me bazat ligjore diskutohen gjatë kohës kur diskutohet para se të vesh në gjyq, që mirë faktet janë të vërteta, po çfarë bazësh ligjore ka? S'ka baza ligjore, kështu që bazat ligjore diskutohen për 2-3 vjet para se të rish në gjyq. Edhe këto unë I fitova të gjitha bazat ligjore, asnjë nuk mundën të rrezojnë këto deri ditën e gjyqit. Ditën e gjyqit nuk I takon më gjykatës të rrezojë bazat ligjore. Tash në ditën e gjyqit I takon jurisë, nëse ke juri, që të ngjoj faktet, nëse këto faktet janë siç I tregon Samiu, apo siç I tregon ajo pala kundërshtare. Kaq, bazat ligjore janë vendos. Mirë po gjykatësia hoqë gjysmën e bazave ligjore, edhe herë, nuk e di termin nëse është tamam bazë ligjore në Shqip, gjysmën e këtyre claim or causes of action, I hoqë gjatë gjyqit, atyre 3 ditë gjyq para se të fillojë gjyqi, gjysmën që s'mundesh edhe s'duhet, se kjo është shkelje flagrante, pastaj se s'është gjykatësia aty që t'i heq, ata kanë kalu 2-3 vjet, është vendos që unë kam të drejtë me bazat ligjore, tash do shohim faktet, ishte vetëm për faktet. Edhe I hoqën bazë të ca argumenteve që unë I kisha kalu disa herë në gjykatë dhe kisha fitu. Një për këtyre argumenteve ishte
dhe statute of limitation, që do thotë kufizimi i kohës, që ke të drejta hedheshme në kësaj kohe, edhe koha ka skadu. Ato mendonin që ka skadu për 6 muaj. Pse? Se unë i kisha hedhë këta përpara një gjykatën federale. Gjykata federale vendosi që nuk kishte të drejtë në bazë të ligjeve federale, për arsye se unë duhet të kisha shku përpara tek një nga këto organizatat të drejtave të njerëzit. Përderisa unë se kisha po këtë, gjykata e rrëzoi këtë çështje, e mylli ose rrëzoi, nuk e di cili është termi, që mund të hapet prapë. Këtë quhet without prejudice. Që unë po doja mund të shkoja të organizatat e drejtave të njerëzit, i thoja ky është problemi, ata e shikonin, ata e hetonin, ata mund të vendosin që e zgjidhin çështjen midis meje edhe këtyre që kisha hedhur në gjyq, por në qoftë se këta mendonin që nuk mund të zgjidhnin dhe Samiu kishte drejt, ata pastaj hapnin dritën jeshile të shkosh në gjykatë. Unë e patalon këta. Po i çova në apel. Kur e çova në apel, apeli mori 6 muaj. Ligjet thonë tashti që në qoftë se nga dita kur u myll çështja në gjykatën federale, unë kam 1 vit kohë për t'i hedhë në gjyq ato, edhe jam mrena kohës. Por në qoftë se kaloj 1 vit e 1 ditë, s'ka më kohë. Këto të shi kom gulnin që ka kalu koha. Unë kom gulli që s'ka kalu koha për arsye se nuk ka filluar dita kur u myll çështja në gjykatën federale. Nuk ka filluar ajo tik-taku i orës, për arsye se atë ditë që u myll çështja në gjykatën federale, unë shkova në kohë në gjykatën e apelit në Fourth Circuit në Richmond, edhe pra hapa apelin. Kur hapa apelin, koha ngrin, nuk ecën, deri kur të vendosi gjykata e apelit. Për ata kom gullin që ata e dinin, po monashin të mushin menjën gjykatës me shpresën që qenë gjykatës që i myll syt. Që Samioti ka kalu koha dhe unë kom gullje që koha s'ka kalu për arsye se koha nuk fillon ditën kur është myll çështja në gjykatën federale, por ditën kur gjykata e apelit vendos ose në anën tim ose në anën e tyre. Dhe atëherë nis kjo nga vendimi i gjykatës apelit. Kjo ishte dhe unë kisha vetu me këtë lloj argumenti. Mirë po, ditën e gjyqit, kjo gjykatësja i boni dismiss, i mylli gjysmën e bazave ligjore me këtë argumentin se koha ka skadu. Mirë po nuk është në kompetencët e kësaj gjykate, kjo shkeli kompetencët për arsye se gjykata ku ajo ishte, gjykatës të ndryshëm her mos hera prej kaq vitesh kishin anuar çështjen time dhe ne tash kemi shku aty jo më për diskutu bazat ligjore, por në bazë të bazave ligjore që janë aty, a janë faktet që suportojnë që ishte për jurin. Ajo hoqi bazat ligjore, shkelje flagrante e autoritetit gjykatës së fakteve, se është gjykat faktësh kjo, sepse mori mbi vete një lloj kompetencë apeli, i takon apelit me vendos nëse kishin bo gabim të gjykatësit më parë, që kishin lënë këtë çështje vidër e ditë apo jo, nuk i takon asaj gjykatës, se s'është në kompetencët e asaj gjykatës së fakteve që të nxjerrë kolegët e vet më parshëm që pasin bo gabim. Megjithatë unë prapë s'pata problem, edhe la gjysmën se ishin mjaft bazë ligjore për jurin. Edhe i tregoj juris ditën e parë, masi zgjodhëm në jurin, dhe i tregoj juris që ju jeni këtu, ky personi Sami Gjoka ka hedhur në gjyq këto individë dhe kompani, edhe kërkon këto në pas këtyre bazave ligjore. Por ju do të ngjoni faktet, edhe ju do të vendosni tash nëse faktet janë apo s'janë në favor të Samiut, apo janë kundër Samiut në favor të tyre. Faktet. Masi i lata se ato mendojnë që unë s'do jem në gjendje të bëj asgjë, se do të më pengonin në çdo drejtim, edhe nuk e ditën ato që unë do t'im poshtje në çdo lloj drejtimi, sido që e ndronin ato strategjinë, metodën, unë im poshtje, ja. Edhe për 2 ditë unë im poshta dhe pastaj
u kthy në një gjykat pastaj fashiste, kanë ngëru kort, po jo vetëm kaq, por i hoqën masi këta juria, i kishte dëgju për 3 ditë këto bazat ligjore që patë ngel, edhe ngjoj faktet që më vendos, u hoqi pastaj aty në fund, masi në zonën jashtë i sollën që ju s'ka baza ligjore. Mirë po kjo është një diskreditim i madh, një tregon atyre që pas kim hum kohën e tyre kat. E dyta s'duhet i kishte, në qoftë se heq që bazat ligjore nuk janë, atëherë mos e la jurin për 3 ditë të dëgjoj faktet për me vendos bazat ligjore që ti zotë lesh pastaj në fund mas 3 ditëve ti vendosin kur që ishin në favorin tim. Pra, gjithë të padrejtësit janë gjithë të apelushme, edhe në një gjykatë apelit pa anshëm ti fiton. Problemi është që unë po të apeloj, është po në Maryland, së është gjykatë shteti, është po në Napolis, aty ishte edhe gjykata e Circuit Court e fakteve, aty është dhe gjykata apelit, është pra në të njëjtën bashki ku këta kanë kazinon, ku këta shpenzojnë gjithë paret, edhe ku këta i kanë gjykatësit në xhep të dy palëve. Megjithatë, unë do flia menjen i qetë, nuk doja t'i jap atyre, se unë do të apeloj, thash me vete, me mendimin që mas apelit do të citoj anën kushtetuese, shkeljet kushtetuese, si që është për shembull due process, ose unequal justice to the court. Këta janë e drejta e barabartë në gjykat, për shembull që është e drejtë kushtetuese. Unë do t'i citoj këto fjali me kujdes, se për mi tregu gjykatës së apelit këtu në Maryland që nuk marron me ju. Do shkoj në gjykatën supreme të Amerikës për arsye se po citoj shkelje kushtetuese. Edhe kur citon shkelje kushtetuese ti po e lajmëron këtë gjykatën e apelit që nuk do të marroj këtu, do ta çoj atje, por duhet të kesh shumë kujdes që mos duket kërcënuese. Do të jesh shumë i kujdesshëm ta thush atë, po pa u duk që po i kërcënon, se në qoftë se duket si kërcënim që vendosin se do shkoj atje, ato automatikisht vendosin kundër teje. Edhe në qoftë se ti ke drejt pastaj, ose po duket që fillon edhe e kalon në mënyrë emocionale, që këta janë pa drejt, më kanë bërë kështu, ti duhet të kesh shumë kujdes, për arsye se në apel këtu, nuk e di në Shqipëri, nuk shkohet për të drejtën tate, nuk e çak kokën kush për të drejtën një individi. Shkohet nëse po të bëhet precedent kjo e jotja, shkakton dëme të mëdha publikut ose shtetit. Pra do të jesh në gjendje të argumentosh pa emocion, po me fakte edhe me bazë ligjore të arsyeshme që harrojeni Sami Gjogën, harrojeni që ka ndodhur, mos e shikoni fare emocionalisht, por ky lloj vendimi, ky është e dëmshme për Amerikën ose për Marylandin për këto arsye se ndërton një lloj presidenti që është i dëmshëm për drejtësinë. Pra, nuk mund shkosh atje emocionalisht se kështu ndodhi mua morret, nuk e çak kokën kush për ty. Por edhe një herë, unë nuk doja ta çoj këtë në ta bëja të notice of appeal. Notice of appeal në momentin që gjykata e mbyll çështjen. Në favor tat ose kundër teje. Ti ke 30 ditë të paktën në Maryland nga dita që mbyllet çështja që të shkosh po ke kjo gjykat edhe të paraqesësh një njoftim për apel, quhet notice of appeal. Pra njoftoj gjykatën që unë po e apeloj këtë çështje në gjykatën e apelit, në gjykatën më të lartë. Në atë moment, gjykata e fakteve nuk gëzon më të merret me çështjen tate. Ngrin, ndalon s'bën asnjë lloj veprimi. Edhe në momentin që s'bën asnjë lloj veprimi, i vetmi veprim pastaj që bën kjo gjykate fakteve është përgatis materialet, është gjithë dosjen që t'ja çoj
gjykatës apelit. Edhe i merë 2-3 muaj kjo punë. Tashi, unë kisha 30 ditë, por gjykata i kisha dhënë 15 ditë atyre që të paraqesin mocionin për dëmshpërblim. Se çfarë dëmësh jo është bo atyre prej kaq vitesh duke bërë çështjen, edhe të paraqesin ta kishin 15 ditë. Kështu që unë po prisja deri të premten që kaloi, se çështja ime u myll me çfarë datën janar? Me 23 janar. Pra fillu me 20, me 23 u myll. Edhe ato kishin 15 ditë që i binte të premten me datën 6 shkurt. Kështu që unë do prisja deri me datën 6 shkurt Kastile, që të shifja nëse ato do ta binin mocionin apo jo. Pse? Në qoftë se unë e paraqisja njoftimin për apel, atëherë këto mendova unë do të acarohen edhe do të kërkojnë se pavarësisht që çështja myllet dhe gjykatësit këtu s'kan më të drejtë merren me këtë çështje që të shkojnë në apel, për ca procedura që kanë ngel të hapme siç është kjo e sanksioneve, gjykata prap ka të drejtë të zgjidhë këto. Edhe s'doja unë të jap shkakun e tyre që ne e patemlon këtë çështje, por na detyroi Samiu të kërkojmë këta sanksionet gjobët. Pra s'doja të jap, doja të prisja 15 ditë. Kur të kalonin 15 ditë dhe s'kishin më të drejtë, se i kaloi fati, edhe unë ditën e shtunë, pra këtë shtunë që kaloi, kisha mundësi pastaj t'ja çoja njoftimin gjykatës, edhe ata po të pendoheshin, nuk kishin më mundësi të kërkonin pra paraqesin mocion për dëmshpërblim, se i ka kaloi 15 ditë. 1. E dyta, në qoftë se ata do ta paraqesin këtë saksion për dëmshpërblim, më ndihmon të çështjen e apelit, edhe pse di që gjykata e apelit nuk do të çaj kokën se janë po këta, janë në të njëjtin bashki ku është kazino, edhe ku kazino financon këto me miliona dollar çdo vit. Pra nuk ka drejtësi, por më përforcon të çështjen. Pse? Për arsye se gjykatësia i ka thonë këtyre bazat për të cilin ata duhet të kërkojnë dëmshpërblim nga unë, është mocioni im për rikonsiderim. Mocioni im për rikonsiderim ishte, siç thashën juve, unë kërkoja të çoja urdhëresat me u paraqit këta punëtorët që ishin në kontrollin dhe në autoritetin e kazinos, në kazino, për të paraqiteshin gjyq. Edhe ata nuk lejonin, mi përzenin këto njerëzit që unë merrjen punë, këto profesionalet që çojnë patim. Edhe kur unë i çova një kërkesë gjykatës që t'i urdhëroj ata të paraqiten për arsye se ata po bllokojnë personat dhe kompanitë që unë kërkoj të shërbej me urdhëresën të paraqiten, ato i thanë gjykatës që s'është e vërtetë, ne s'kemi bllokuar njëri. Atëherë unë mora në punë policinë e atij county, edhe Sheriff's Department, edhe i pagova ata që t'i çojnë. Vetë polici, ju thashën juve, një nga këto kapten që ishte caktuar që të shërbej, 1 muaj është përpjek, edhe nuk e kanë lënë të hyj. Kaq fuqishëm janë që policia shkon arreston Donald Trump, këta nuk e lejonin të hyj, më thonë, aty në kazino, nuk e lejonin policinë të hyj, se i paguajnë policët. 17 milion dollar paguajnë vetëm për policinë. Nuk i lejonin të hyjnë. Polici më thotë më bën telefon që s'mundem, mos i pa të kërcënu policinë që do të hellën gjyq se ju po anoni, edhe nuk bëni punë të drejtë, po anoni me kompani të mëdha. Atëherë ky kapten Rhodes, quhet, më bën telefon dhe më thotë që Sami, ne s'kemi mundësi, kam 1 muaj që përpiqem, edhe bile i kemi bërë telefon edhe prokurorit përgjithshëm të Marylandit dhe asgjë s'na, dhe s'do të ndodh asgjë, se janë të fuqishëm, këta paguajnë miliona, këta i vënë ata senatorë, kongresmenë, drejtë bire aty në punë. Edhe the po do t'i kthejmë tha dhe lekët që na ke paguajt, edhe unë do të shkoj në gjykat, edhe do të
si thonë, depozitoj një deklarat, këtu e thonë, I'm gonna file a affidavit, do të depozitoj një deklarat që thjesht tregoj gjykatës që nuk na lejon kjo kompani, kjo kazino, të shërbejmë as këto të gjykatës. Në bazë të kësaj, në bazë të këtij fakti, unë kisha një mocion, një të drejtë mocioni, sa është një ligj në Amerikë, është ligji rule, quhet ligji 202-354. Ky ligj thotë që në qoftë se ti ke fakte të reja, që si ke pas kur e bën emocionin që hej detyrojeni në këtë gjykat, nuk i ke pas këto fakte, ose s'mund të zbuloje dita kur e ke shkruajt mocionin në fakte të reja, ose nëse ke një ligj të ri që ka dalë që të mbron ty, në bazë të fakteve të reja ose një ligj të ri që sapo ka dalë, ty të lejohet me bë mocionin për rikonsiderim. Edhe ky ligj është 2-354, pra 2-354, që t'jep të drejtën ty në Maryland që nëse ti ke një fakt të ri që sapo e ka zbulu dhe që nuk mund të kishe zbulu përpara, ose që ke një ligj të ri që ka dalë tash dhe t'jep drejt ty për këtë arsye, ti mund të bësh një mocion për rikonsiderim. Edhe unë tash kisha faktin e ri, kisha deklaratën e këtij polisit që jo vetëm thot në telefon, por edhe e depoziton në gjykat që ne si polici nuk mund të shërbejmë këto urdhëresa për arsye se neve na bllokojnë e s'na lënë ato sigurimësit e tyre që kanë 60 oficer sigurimi në çdo orë, në çdo minutë aty që ikin e vind të tjerë. Pra, ky ishte një fakt i ri, në bazë këtij fakti të ri, ti ke të drejtë të bësh një mocion për rikonsiderim, edhe unë e bona mocionin e paraqita një mocion në bazë të ligjit që ka Marylandi, që është 2-354, që do thot fakti i ri, ja, sherifi ka dalë tash sa të thonin që s'është vërtet, që Samiu ka sjell njerëz që të na paraqesin urdhëresat, nuk është vërtet që kemi blloku. Tash unë kisha faktin e ri. Edhe prap gjykata i mbrojti ata. Ma mohoi mua. Mirë po unë e kisha bën në bazë të ligjeve. Tash kjo gjykatësja, a ditën në gjyq, i thot atyre që ju keni të drejtë, thot ajo që s'duhet të thot. Sashtë ajo duhet vendosi çfarë kërkojnë këta, çfarë kundërshtojnë, kush ka të drejtë. Ajo kaloi në tash që ajo i nxiti ata. Gjykatësja nxiti ato avokatët, ai avokati që e mbajmë ne që kisha nga taksës vetëm për të bërë këtë. Edhe i thot që ju keni tash drejt kërkoni dëmshpërblim për Samin, se Samiu ka bën një mocion për rikonsiderim, s'duhet të kishte bë. E thënë gjykatës si shumë gabim. Unë kam bën bazë të këtij ligji që t'jep të drejtë në bazë të fakteve të reja, që unë kisha fakte të reja dhe ja ku e ke të deklaratën e polisit që është polici gjykatës. Po çan kokë atë? I dha 15 ditë. Tash mas 15 ditëve, ditën e premten, pra që i bjem 2-3 ditë përpara, me datën 6, ato e bën atë mocionin edhe kishin paraqit depozitru dhe unë mora atë. Edhe kur e mora depozitën, ato tash nga ana ligjore dhe nga ana faktike unë shkatroj ato. Për arsye se tash kemi gjykata që s'është e paanshme. Pse nuk është e paanshme? Ai grupi tyre, ju thashën juve, masi kisha humbë gjithë mocionet për të heqë këtë David Kordish. David Kordish është pronari. Masi kishin heqë, këta bon një kërkesë për rikonsiderim. Ju kujtohet juve që thashën që pash një ëndër dhe më tërgoj këtë ligje, këtë ore, këtë data. Edhe unë shkova atje, edhe im poshtë aty për arsye se ata s'kishin newly discovered facts, që do thasë s'kishin fakte që ishin zbulu të ashti. Edhe nuk ishin ligje, edhe nuk ishin asnjë lloj argumenti që gjykata abuzoi me, se janë vetëm 3 gjona që lejohet rikonsiderimi. Fakte të reja të s'kishin. Thashë ku janë fakte të reja? Ligje të reja që ka dalë një ligj që të mbron s'kishin. Atëherë ku janë ligje të reja? Edhe argumente që gjykatësja kishte
shkeligjin për këta. Këta të sparaqiten në bazë të këtyre 3 mangësive. Kjo ishte frivolous, ishte pa justifikueshme dhe dënueshme. Edhe unë I thash gjykatës së dite që kjo është vetëm që nuk mund të aprovosh, por është dënueshme. Duhet të japësh sanksione. Po unë jam I kënaqur që ti mos të aprovosh dhe nuk e aprovu. Tashti, është gjykatës tjetër. Kjo gjykatësja tjetër I thotë atyre që për 15 ditë keni 15 ditë fakt që të kërkoni sanksionën bazë të ligjet 1341. Ligji 1341 në Irland thotë që kur një person paraqet një padi që s'ka bazat arsyeshme, por është thjesht se abuzon me të drejtën e paraqitjes në gjykat, ai është dënueshëm. Pra kur vërteton që ti s'ke pas baza. Por unë kisha baza, se më jepte bazat, më jepte ligji 2, 3, 5, 4 për fakte të reja. Unë kisha bazat ligjore dhe edhe në qoftë se mocionin, është I drejtë mocioni se të jep të drejtën ligji kur ke një fakt të ri. Edhe unë tashti shikoj që gjykata mos më dha të drejtë kur ata bon një mocion për rikonsiderim kur s'kishin asnjë bazë ligjore, s'kishin asnjë fakt të ri dhe humbën. Edhe gjykata nuk I dënoi ato me sanksione edhe të më favorizonte mua. Kurse kur ata e bojnë mocionin, kur unë e bëj mocionin dhe I kam të gjitha bazat ligjore, gjykata më penalizon mua që është kalim tejet mase I asaj të drejtave, autoritetit, kompetencave të gjykatës. Kështu që më kanë dhënë këto të gjitha bazat ligjore dhe faktet, edhe unë tashti ja çova ato njoftimin e apelit, ja çova po të premten darkë të ditë kur kanë bërë këta dhe I çova dhe kundërshtimet që këtu është gabimi, që gjykat, por ata kanë bërë një gabim trashonik se ata mendon që unë tashti nuk do të apeloj. Edhe e ka bërë aty në krye të peticionit për dëmshpërblim, e kanë shkruajt këto idiotët që ju thashën juve që e majnë veten provokatët të mëdhej. Nuk ka njerëz të mëdhej në këtë botë. I bën të mëdhej pushteti, I bën të mëdhej autoriteti, ata janë më idiotët e idiotëve. Ka shkruajt që në fjalinë e parë që ne I paraqesim këto kërkesa për dëmshpërblim me invitation from the court. Invitation do thotë që na ka ftu me ftesën, me shtytjen, me inkurajimin e gjykatës që tërkon gjykatës ka të drejtë të thot një pale e punoj ati këti kështu së kërko këta. Gjykata thjesht vendos. Një palë kërkon, pala tjetër kundërshton, edhe vendos. Kur gjykata kërkon në asaj pale, he, bonje këtë kundër këti, ka abuzu me drejtet, nuk është mo impartial e pa krah, po ma krahun e njënit kundrejt tjetrit, edhe kjo thjesht është një ground, I themi ne, një bazë për të fitu në apel. Mirë, po do të fitoj në apel? Në asë një mënyrë ja. Po do të pushoj luftën? Kur nuk e pushoj. Sami Gjoka ka harxhu kohët më të mira të jetës së tij me këtë luftë rakoti, por nuk mundon ta ndal. Këtë lloj padrejësie dhe vetëm shpresë që kam është se ndoshta mas apelit këtu mund ta marr gjykata supreme. Atje ndryshon puna, por atje është problem. Për arsye se gjykata supreme me sa diun merr 6.000 e diçka kërkesa për apel, gjykata supreme e Amerikës. Edhe ato zgjedhin me duket 20 deri në 50. Edhe zgjedhja nuk bëhet në bazë kush ka drejt. I marrin të gjitha këto që kanë ardhur 6.000 dhe I zgjedhin me short. Kapin 20-30 edhe kaq, tjerat shkojnë kosh. Për arsye se nuk shkohet atje me zgjidh të drejtën e Sami Gjokës, atje shkohet me bol ligje. Edhe të gjithë kush kanë shku kanë një hall, kanë një problem, një padrejtësi është bërë në gjykatët e mëposhtme shtetërore. Kur më rinë atje tashti, ata nuk kanë problem
se që ndodhi Sami Jote për Kasemit dhe Kadriut, ata kanë problem të ashti, ne jetojmë këtu, në bazë, ne do të kthejmë sa ligje që duket që nuk janë mod në favor të drejtësisë amerikane të i kthejmë të ndrojmë, ose të bëjmë sa ligje të reja. Edhe në qoftë se këto 20 a 30 që zgjedhin mes 6.000-ve, i mushin menjen, atëherë i gjykojnë. Qose nuk i mushin menjen, pastaj 10-15 i kthejnë mrapsh i rrëzojnë pa e shku në kështu në argument dhe si quhet e seancën dëgjimore, edhe 2-3 shkojnë seancën dëgjimore dhe ose bëjnë ligje të reja ose ndrojnë ligjet që kanë qenë i ndronë. Kështu që unë në Gjykatën Supreme në radhë parë kam paraqit shkelje kushtetuese për mi dhonë sinjal, por jo aq sa ti kërcënoj, se në moment që i kërcënon edhe gjykata sipër pastaj nuk të merr ty apelin se ti ke bërë shantazh, ke kërcënu gjykatësit poshtë të shkojnë apel, edhe thjesht për këtë ti s'duhet shkosh në apel për arsye se ti kërkon ti bësh një lloj shantazhi që ato mos jenë të paanshëm ta shikojnë me frikë. Pra duhet të kesh shumë kujdes mos dukesh kërcënues, por unë e kalon sa që ta jap si sinjal. Sinjali është që hej mund shkoj, po kanë frikë ata që shkon në apel ja, pse? Sa është si lotaria, që edhe po të kesh drejt, mundet as mundet ta kap shorti atë kërkesën tatë, dhe po ta kapi, pastaj mos e të shikojnë dhe shohin është, kjo paraqet një anë ligjore që duhet ndryshu, se sa është marrë përshtatshme për Amerikën, edhe marrë një vendim që ndryshon, apo është një paditje krijon një ligj të ri edhe që i duhet Amerikës, mos jetë dëmshme, po i duhet i shërben. Kështu që është pesë me hiç kjo punë, por unë së ndalë do të luftën. Sami Gjoka ju përshnet, por çka desha t'ju them, nuk ka drejtësi në asnjë vend të botës, edhe padrejtësia më e madhe, ja shifeni si bëhet shqiptarëve dhe UÇK-s në Evropë. Sami Gjoka ju përshnet.